דל גדל, ודה סאיך בהת סקלב בזקונית. Që përsërit njëtët gjera, shdo dit, që nuk ndryshon rrugë, nuk rrezikon, po dhe thjesht nuk ndryshon ngjyrën e veshjeve, që nuk përshëndet, që nuk i flet atij që nuk e njeh. Dal nga dal, vdesa i që nuk i përmbys gjërat që është i pak në aqër nga puna, që nuk rrezikon sigurin nga pasiguria për të ndjekur për shembull një ëndër, që nuk i lejon vetes asnjëherë në jetë të thyej rregullat e vendosura. Po, dal nga dal, vdesa i që nuk udhëton, që nuk lexon, që nuk dëgjon muzikë, që nuk zbulon hieshi tek vetja e tij. Dal nga dal, vdes, a i që shpërfil krenarin e ti, që nuk i let tjertë të ndimojnë, që e kalon ditën duke u qarë, për fatin e ti të keqë, për shëmbëll ankohet për shiur që, pse nuk pushon. Dal nga dal, vdesa i që i shmanget projektit para se ta filloj, që nuk pyet për gjërat që nuk i di, normale, edhe nuk përgjigjet për gjërat që di. Kështu, njerëzit e shmangin vdekjen me dozat vogla, duke kujtuar gjithmonë se po t'jen gjallë, duhet një përpjekje shumë më e madhe se sa thjesht të marrësh vetëm frym. Unë mendoj që vetëm durimi i pahepur, vetëm ai do të na bëjë që të arrim lumturinë.